Ka nisur zbatimi projekti për rehabilitimin e ambientave të varrezave të dëshmorëve të Matit, projekti për rehabilitimin e sheshit pranë varrezave, asfaltimit të rrugës hyrëse nga rruga kryesore e ndërhyrjeve të tjera të parashikuara, do të bëhet me financim të bashkisë Mat dhe Këshillit të Qarkut Dibër. Për të parë nga afër ecurinë e punimeve rehabilituese, ishte kryetari i bashkisë Mat Agron Malaj, i shoqëruar nga zëvendës kryetari Mishlim Zeneli dhe drejtori i drejtorisë së shërbimeve Elsor Reçi. Kryebashkiaku Malaj tha se me këtë investim, vend varreza e dëshmorëve të Matit do të jetë më e denjë për të nderuar kontributin e tyre deri në vetflijim për shlirimin e pavarësimin e vendit. Ne këtu po bëjmë një rehabilitim të pjesëshëm të gjithë pjesë varreza dëshmorë, ku bëhet gjithë pjesë infrastrukturës, rehabilitimi godinave, rehabilitimi gjithë stemës mrapa edhe riparimi i pjesës së varrave dhe rrugicave përkase që kanë pjesa e varrave. Është një investim i bërë nga Bashkia e Madhe dhe Këshilli i Qarkut, gjysmën Këshilli i Qarkut dhe gjysmën Bashkia e Madhe. Do japim një rehabilitim edhe rrugës kryesore që nga rruga kryesore deri në hyrje me shtesë asfaltike. Dhe i kthejmë një pamje tjetër këtyre këtij ambienti këtij vendi sepse me të vërtetë ka qenë lënë harresë dhe ka pas problematika nga më të mëdha, duke filluar me shembje, duke filluar me infrastrukturën, duke filluar me kodinat, ku ne duhet bëjmë edhe një tip mini muzeu për pjesën e luftës që pjesa e veteranëve ta kenë edhe si tip muzeu për të shpalos gjithë pjesën e atyre viteve të atyre luftimeve. Punimet për rehabilitimin e hapësirave të varrezave të dëshmorëve Mat do të mbyllen brenda 4 muajve nga nisja e tyre.